Në fakt, nuk është se ne presim, besoj jo vetëm ne, po çdo qytetar, çdo politikan, apo çdo njeri në profesionin e tij nuk pret që kur ndërmerr një veprim, i cili mund të rezultojë paksa radikal, ose të interpretohet si i tillë, nuk pret që secili ta përgëzoj, apo secili të mos e përgëzoj. Do ketë opinione të ndryshme mbi një fenomen caktuar. Sigurisht që riorganizimi i një partie nuk do duhet që të kishte një vëmendje ose të nuk do duhet që të merrte një bujë kaq të madhe mediatike për një arsye shumë thjesht, çdo partie politike, qoftë ligjërisht, qoftë moralisht, i lejohet që të bëjë organizimin, riorganizimin, shkurtime strukturash, suprimime, struktura të reja, pra është pjesë e organizimit të brendshëm të një partie politike, okay. e cila patjetër që i shërben jo vetëm partisë, edhe anëtarëve dhe simpatizantëve të saj, por sigurisht që në momentin që merr dhe disa elemente ekstra, siç ishte rasti i ndryshimeve statutore të Partisë Lirisë, po njëkohësisht edhe programit me 5 prioritete, i cili në gjykimin tim është ndoshta oferta më e mirë politike të cilën do ta përzgjedhin qytetarët në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, sigurisht që merr vlerë edhe për qytetarët e thjeshtë. Ne kemi një program, unë do doja të përmendja vetëm një nga pikat e këtyre 5 prioriteteve që ka të bëjë me pensionet. Dhe kuptohet që rritja e tyre, dyfishimi i tyre, të paktën të kalojë mesatarën e rajonit, apo edhe vetë indeksimi dhe njëkohësisht marrja e të gjitha të ardhurave nga ana e pensionistëve, të gjitha mos indeksimeve të bëra ndër vite dhe indeksimi në vijueshmëri, patjetër që do t'i preki qytetarët shqiptar, patjetër që do preki prindrit gjyshrit tan dhe sigurisht që një organizim kaq i fortë e kërkonte edhe ky program me 5 pika. Në parim jam dakord dhe shumë kush mund mos kishte asnjë reagim dhe asgjë nuk do përbënte lajm nëse këto ndryshime nuk do të shoqëroheshin me një përplasje radikale, po themi kështu, mes veti, mes çiftit Meta Kryemadhi. Apo jo. Shikoj, nuk është një nëse mund ta riperifrazoj. Nuk është një. Nuk fol për tradhti. Nuk ka të bëj me asme çiftin patjetër. Mas. Po pra, kështu që me deklarata kaq të forta nuk ka të bëj as politikisht. Dgjoj, patjetër që në një shtet ku është instaluar një regjim totalisht mafioz, ku mendoj që edhe mafia do ta kishte tërësisht zili për mënyrën se si vepron dhe se si është organizuar. Jo, nuk dyshon tek kia jote, se nuk ka lidhje kjo punë. Kuptohet që patjetër ka tentativa për të bler apo për të kapur një parti e cila ndoshta është fuqizuar shumë në opozitë. Sigurisht që nuk diskutohet që rastet besoj janë, le të themi që të gjitha detajet janë bërë publike edhe nga vetë presidenti Meta, edhe nga ne, që kuptohet ka pasur një interes shumë të shtuar në media dhe pikërisht për këtë arsye, edhe e përmenda pak më parë. Por nuk kanë qenë të pakta rastet kur në një mënyrë apo në një tjetër është tentuar që të merren nën kontroll partitë opozitare. A ndodhi kjo gjë me Partinë Demokratike? Nëpërmjet vulës, procesit që ka 4 vjet që nuk pushon, nëpërmjet një kryetari të shitur, nëpërmjet arrestimit me procedura të palishme të kryetarit të opozitës Berisha, kështu që të njëjta gjëra po përpiqeshin në një mënyrë apo në një tjetër që të ndodhin edhe brenda Partisë Lirisë. Ju si pjesë e Partisë Lirisë. Në momentin që ndodhi, po themi, ky shpërthim i zotit Meta në raport edhe me çfarë ndodhi me zonjën Kryemadhi, si u gjeti në parti, si e përjetuat ju, si reaguat ju, çfarë kuptuat ju, çfarë ndodhi aty mes jush, sepse po. U fol për tradhtar, u ndan njerëzit në të Metës dhe të Kryemadhit, apo jo, se ky është fakt. Jo, pati përplasje, po patjetër se pati edhe dorëheqje, për shembull Endrit Brejmdhari dhe dorëheqjen. Po kanë dhënë njerëz të tjerë më para dorëheqjen. Kanë dhënë dhe njerëz të tjerë më parë dorëheqjen, janë larguar nga partia, po s'ka marrë ndonjë bujë. Po jo në këtë lloj rrethane. Shiko, si u gjeti ju praktikisht ky shpërthim, ky ndryshim? Nuk është, dgjoj, Ediona, nuk është e lehtë në një parti politike kur ti mendon që çdo gjë domethënë funksionon okay dhe pastaj të shohësh patjetër që edhe për ne nuk ishte ndonjë gjë porte e pranueshme, të kuptonim që dhe brenda nesh kishte tentativa, qoftë për sabotimin e punës brenda, qoftë për
Një gjë që dua ta bëj ta ndaj një herë mirë, sepse është spekuluar dhe shumë edhe në media. Domethënë, njerëzit kanë lexuar atë që nuk kishin pse ta lexonin ashtu për arsye të ndryshme. Kuptohet që i hidhet edhe benzin zjarrit nëpërmjet. Kur e artikulon i veti pari i partisë, ja, si pari punës. Ta shpjegoj. Kuptohet që ka edhe njerëz të cilët paguhen për ta stërzgjatur këtë muhabet. Është e qartë që nuk ka lidhje as ajo pjesa që ju e quani tradhti, apo edhe që nuk ka lidhje kjo as me Monika Kryemadhin, as me emrat përveçëm. Aty është diçka tjetër e cila do të dali në ditët në vijim. Ne kemi bërë edhe një kallëzim, do të presim edhe nga strukturat. Në kuptim. Një kallëzim për pjesën që pati ndërhyrje në serverin e PL-s, pati ndërhyrje në godinën e saj. Sigurisht që edhe hetimi do të nxjerrë se kush do të jenë përgjegjësit për këtë gjë. Mirë, për këtë pjesë pati edhe aludime që të tipit që e kanë marrë vetë për të zhdukur prova, cilat prova? Gjëra të tilla. Cilat prova të njerëzve që hyjnë, të njerëzve që hyjnë edhe dalin. Po në Partinë e Lirisë hyjnë edhe dalin në miq, shok, simpatizant, anëtar, njerëz që punojnë, njerëz që vinë për të takuar. Po si e grabitën, nuk ka funksionar të Partisë së Lirisë, po patjetër aty staf sigurie, po themi, është bërë e qartë nga vetë Meta që ka pasur një moment në të cilin nuk godina nuk ka funksionuar, ose njerëzit që punonin aty nuk kanë funksionuar me efikasitet më të lartë të mundshëm. Dhe sigurisht që ka pasur edhe marrje masash kundrejt stafit, riorganizim. Kjo shkundje në themel ishte e nevojshme në Partinë e Lirisë për shumë arsye, kishte të bënte shumë me meritokracinë, kishte të bënte shumë me hapjen e partisë, sepse normalisht në momentin që tentohet që strukturat të kenë një qasje ose një orientim, sepse është aty Silva, po është edhe Ediona, që janë shumë shoqe me njëra tjetrën dhe pastaj nuk lën hapësira për njerëz të tjerë, përpiqen të krijojnë atë influencën e vet politike brenda një partie politike. Pra ju kënaqësh këto me këtë shkundje, po themi, nuk ju sikletosi? Nuk ka lidhje, jo, nuk ka lidhje me a kënaqë dikush apo sikletose dikush. Ka lidhje me çfarë shërben kjo gjë. A i shërben kjo hapjes partisë? A i shërben kjo meritokracisë? A i shërben kjo afrimit të njerëzve të rinj që duan të vinë të japin një kontribut caktuar?